Sot, në ditën e Rinisë, një 25 vjeçar u ekzekutua me plumb në kokë nga regjimi sepse nuk respektoi orën policore të karantinës. Njëri i cili vrapon për të shpëtuar gjobus apo sjelljes brutale, të cilën e kemi parë të gjithë, kujtoni rastin e atij 15 vjeçarit, rastin e karantinës së parë, nuk ka se si të përbëjë rrezik për policinë. Ajo që e bën edhe më të rëndë situatën, janë njoftimet zyrtare të policisë shtetit, të cilat krijojnë bindjen e tentativës për manipulimin dhe fshihen e vërtetës, me justifikime të denja vetëse për një bandë. Asnjë skenar, as nga ato të sigurimit shtetit, nuk mund të justifikojë ekzekutimin e të riut. Prokuroria duhet kishte marrë me njëherë masat për ndalimin e manipulimit ngjarjes.